Burimi më i miri vitaminave është natyra. Drejtoria e Qendrës Shëndetësore Pogradec, Silvana Bozdo, shpreh se vitaminat të cilat miren nga natyra, apo edhe fruta që prodhojnë në natyrë, kanë në vetvete gjithmonë vitaminën më të shëndetshme. Bozdo gjithashtu shpreh se edhe vitaminat të cilat tregton në farmaci janë efektive. Vitamina që merren nëpërmjet të frutave që prodhohen në natyrë, gjithmonë janë më të mira dhe më të shëndetshme. Por dhe vitaminat që tregtohen në farmaci dhe ato janë shumë efektive. Unë si mjek e familje sugjeroj marrjen e frutave. Pastaj sugjeroj dhe këto vitaminat që merren nëpërmjet farmacisë. Vitaminat gjithmonë është shumë mirë të merren, sepse rritin rezistencën e organizmit, sidomos në këto periudhat virale që po kalojmë, stinoret, shumë e mirë që të përdoren. Nuk janë të dëmshme, mund të merren në farmaci edhe pa rekomandimin e mjekut të familjes, mjafton të kërkojnë vitaminën X ose Y dhe pse jo dhe të merren. Vitaminat ka rëndësi sepse ruajnë dhe mirëmbajnë metabolizmin e organizmit. Ato mund të merren në farmaci, por edhe nëpërmjet ushqimit bio.